Në vendin e quajtur Ura e Baçalekut në Shkodër, drejtuesi i një kamioni teksa ka qenë duke transportuar një vinç me kamion. Dyshohet se aksidentalisht vinçi ka goditur mbi kalimin e këmbësorve, duke rrëzuar pjesërisht atë. Drejtuesi i kamionit 60 vjeçari me inicialet SSH është shoqëruar në komisariatin e policisë së Shkodrës, ndërsa është proceduar edhe penalisht. Mjetet kamion dhe vinç janë bllokuar në cilësinë e provës materiale. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vion veprimet e tjera procedurale për këtë rast.